se Serbia e dike kush jem, se me 6 maj 97 u vra Luani, qëndresa heroike e komandantit i gjendara Demi Ashari, e familje Ashari, e të gjithve prezent, deri në flijimin e secilit ashtonike. Kishte kalu një kohë gjatë në përpjekjet tona me mrite një organizim që një ditë mu ballë për ballë me Serbinë. Pra, ishin disa vjetë përpjekje, edhe këto përpjekje nuk ishin shku krejt me sukses. Kishte ndodhë janari i dhimshëm i Zahir Pajazitit, i Hakifit, i Edmanit, kishte ndodhë ngjarje tjera ma herët, kishte ndodhë maj 97-ës i Luanit, kishte ndodhë vrasja e Dian Krasniqit, kuptohet u që këja kishte tërmarë sulmet e veta dhe kishte disa dëshmi se ekziston se është e fort, por nuk kishte shku as mirë lufta jonë. Aksioni i përgjithshëm i shtatorit në 97 ishte një dëshmi e jona. Dhe në këtë rrugtim tonin, deri në përballjen e parë, Serbia mori iniciativen. Pra nuk arritëm ne me kriju një përballje në bazë të planeve tona, por Serbia mori iniciativen, edhe pas disa përpjekjeve që kishte bon prekaq se nuk ishte sulmi i parë, pas rëqaku dhe Ligoshanit ndodhi përballja në prekaq. Një përballje e cila vërtet është unike, edhe nuk ka tjetër, edhe s'mund të krahasohet asgjë me këtë përballje, me këtë luftë, me këtë betejë. Qëndresa heroike e komandantit i gjendara Demi Ashari, e familjes Ashari, e të gjithve prezent, deri në flijimin e secilit ashtonike. Edhe është diçka e rrallë, është e veçantë, edhe vërtet u kthy në një kushtrim, pra një kushtrim për shqiptarët kudo që janë, që t'i kushtohen lirisht, që t'i jepen lirisht, që të luftojnë për liri, të luftojnë deri në sakrificën, ashtu si u tha, deri në sakrificën sublime. Mirë po, me 5-6-7 mars, a epilogi asaj lufte krijoi një presion të madh. Çka matutje? Pra ishte një presion tepër i madh, çka tash? E vërtet që ajo që ndodhi në prekaq ishte thirrje, ishte kushtrim. Po çka matutje? Çka do ndodhë tash? Ishte bukur bare rënd për Glogjanin, në këtë rast edhe për ne, edhe për mu, si do të shkonte përballja e radhës. Për shkak se ne ishim identifikuar më herët, ose Serbia e dike kush jem, se me 6 maj 97 u vra Luani. Edhe evidencën asaj betejë e kishte Serbia. E dinte kush janë konë pjesëmarrës, që ka qenë Fehmija, që kanë qenë bashkëftar tjerë, që ishte një bërthame fuqishme, ndryshe thonë një resurs i arshëm, një burim i arshëm i luftës. Edhe po të shkonte kjo përballje në dëm të UÇK-s ose pas suksesin e UÇK-s, nuk ishte vetëm çka ndodhi me ne, tashom me Glogjanin, me Haradinajt, me Mehmetajt e me gjithë ne, po çka ndodhi me shqiptarët, si do të shkon matutje kjo luftë. Edhe në këtë presion, që nuk ka qenë i lehtë nga 5-6-7 deri në 24, e kemi diskutuar shumë herë. Me Shkëllxhenin, me Dautin, e me shumë tjerë. Edhe i kemë bërë disa skenare të mëjshëm. Vazhdimisht kemë bërë skenare. Çdo ditë lume e kemë pas një version. Si kur ndodh, me mujt me emri suksesin, me mujt me qenë fitues në këtë përballje. Por, sikur se kanë thonë, gjitha planet vinë ujë, kur ndodh, kur fillon përballja. Edhe gjatë gjithë ditës asaj dite, mos e harroni sigur që them, në ata që ishin pjesë e luftës, pjesë e krijimit të luftës, se edhe Gazmendi, edhe Agroni, nuk janë ushtarë të 98-s, janë të shumë viteve më herët, janë të gjeneratës së luftarëve të parë. Përgjegjësia ka qenë jo vetë çka ndodhi me ne, çka ndodhi me luftën, çka ndodhi me UÇK-n, çka ndodhi me shqiptarët e Kosovës. Për fat mirë, epilogu i kësaj lufte tani që ta përmbyllim më shpejt, rezultoi me fitoren e shqiptarëve. Rezultoi me drejtën e shqiptarëve.
në fund të ditës, edhe pse 3 nga ne u vranë, e ne që ishim rrethim nuk e kem ditë që janë vrarë ata 3, pra ke marrë ma vonë vesh, kishim një të plagum në këtë rast, mirë po rezultoi që shqiptarët e fituan këtë luftë.